Sot është dita e dytë e vizitës së zyrtares lartë të Shteteve Bashkuara të Amerikës, Karlin Donfried, në vendin tonë. Ndihmës sekretari amerikan I shtetit për çështjet europiane dhe euroazjatike momentalisht ndodhet në takim me kryeministrin Rama, e shoqëruar pra siç e shohim edhe nga Gabriel Escobar, I dërguari special për Ballkanin perëndimor dhe nga ambasadore Jurikim. Këto janë pamjet e drejtë për drejta. Ndërsa në komunikim kam kolegen Daniela Maloku nga Bulevardi Kryesor Dëshmorët e Kombit në afërsitë kryesisë Kuvendit. Daniela, ju më gjeset përshëndes, vion apo jo ende takimi I zyrtares lartë amerikane me kryeministrin dhe cila është agenda e takimeve të tjera gjatë kësaj të premteje? Andi të përshëndes, në fakt vion prej më shumë se një ore takimi zyrtares lartë të Departamentit Amerikan të Shtetit Karen Donfried me kryeministrin Edi Rama në ambientet e kryeministrisë, ndërsa kjo e fundit shoqërohet edhe nga pra I dërguari special I Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar dhe nga krye diplomatia amerikane në Shqipëri Juri Kim. Në fakt takimi I mëngjesit të sotëm I zyrtares së lartë të dash vjen në kuadër të një turi që ajo po zhvillon në të gjithë vendet e Ballkanit perëndimor, ndërsa në fokus mësohet se në fokus pra të këtyre takimeve është jo vetëm çështja le të themi e integrimit të vendeve të Ballkanit perëndimor në Bashkimin Evropian, por edhe situata që ka shkaktuar le të themi lufta në Ukrainë, por megjithatë në Shqipëri do të ketë edhe një specifik të veçantë takimet, pasi në fokus të tyre do të jetë edhe reforma në drejtësi. Në fakt pas takimit me kryeministrin Rama, zyrtarja e lartë e Departamentit Amerikan të Shtetit do të zhvilloj një takim edhe me Zotin Alibeaj, kreun e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, I cili do të shoqërohet në këtë takim edhe nga dy deputetët, Jorida Tabaku dhe Gazmend Bardhi. Megjithatë, ky është një nga takimet më të rëndësishme për vetë faktin se Shtetet Bashkuara të Amerikës japin kështu një tjetër mesazh në drejtim të Partisë Demokratike se njohin Zotin Alibeaj si kryetar të komanduar të saj dhe se nuk njohin drejtimin e Partisë Demokratike nga grupi Berisha. Nuk dihet nëse pas këtij takimi ata do të kenë edhe një komunikim për media, të paktën gjasat janë që vetë Zoti Alibeaj të ketë një deklaratë për mediat pas takimit, megjithatë mbetet për tu parë nëse kësaj deklarate do t'i bashkangjitet edhe zyrtarja e lartë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. E kuptoj. Takimi së cilës në fakt është me interes mjaft të madh. Duhet theksuar se ka mbërritur mbrëmjen e djeshme në fakt në Shqipëri, ndërsa ka zhvilluar një takim përgjatë mbrëmjes së djeshme edhe me komisionerin e Bashkimit Evropian për zgjerimin, I cili ndodhej në vendin ton për zhvilluar një tur takime gjithashtu shumë të rëndësishme. Po, shkurtimisht rastësi ose jo, kjo vizitë zyrtares lartë amerikane vjen edhe të dërguarit posaçëm për Ballkanin Perëndimor, vjen edhe një ditë përpara Kuvendit të, le të themi, thirrur për të organizuar nga komisioni I ri themelimit. Duke ditur dhe qëndrimin e qartë që kanë amerikanët për situatën në Partinë Demokratike. Në fakt është një vizitë në kuadër të turit që ka patur në vendet e Ballkanit Perëndimor, duket më shumë si rastësi. Data e sotme e vizitës së zyrtares së lartë të Departamentit Amerikan të Shtetit, pasi le të themi agjenda e saj ka qenë përcaktuar edhe më herët për vizitën në Ballkanin Perëndimor, duket si një rastësi sa I përket datës, por në fakt lidhur me qëndrimin ndaj Cilin Berishës, Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë folur jo vetëm me non gratën, por edhe me deklaratat e shumta që qoftë shefja e diplomacisë amerikane në vendin tonë Juri Kim, por edhe zyrtar të tjerë të lartë të Departamentit Amerikan të Shtetit kanë theksuar se vendosja në kryet të një partie politike e një të shpallurin non grata dhe të padëshirueshëm nga Shtetet Bashkuara të Amerikës do të rrezikonte edhe marrëdhëniet mes kësaj force politike dhe pikërisht Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Daniela, faleminderit, sot ne kemi pasur këtë vizitë zyrtarëve amerikanë, kështu që të kemi tjera kontakte.